Zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim me lajmet e mesnatës këtu në Top Channel, ku ndër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Besimtarët e krishterë po festojnë lindjen e Krishtit në katedralen e Shëmpalit këtu në Tiranë. Besimtarët katolikë janë mbledhur për meshën e mesnatës, kurse të krishterët ortodoks do të luten në orët e para të mëngjesit me rastin e Krishtlindjes. Klerikët e lartë të krishterë kanë përcjell edhe mesazhet e tyre. Qeveria vendosi dje që të shpërblej me 3.000 lekë të reja pensionistët. Janë 633.000 pensionistë dhe persona që marrin pension, të cilët do të marrin pagesën me rastin e festave të fundvitit. Pagesa do të përballohet nga buxheti i shtetit dhe nga fondi i sigurimeve. Qeveria ndërkaq ka miratuar një projekt ligj që liron nga burgu shumë të dënuar. Përfitues kryesor janë gratë dënuara, një pjesë të cilave do të dalin nga burgu, po sipas ministres së drejtësisë përfitojnë edhe të miturit, ata që janë dënuar me 2 vite burg ose kanë edhe 2 vite dënim, si dhe të moshuarit mbi 16 vjeç. Ende ka shpresë është kënga që Top Media ka zgjedhur për të përshëndetur të gjithë shqiptarët në këtë fundviti. 51 personazhet kryesore kanë kënduar në nder të 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit. Besimtarët e krishterë po festojnë lindjen e Krishtit në katedralen e Shëmpalit këtu në Tiranë. Besimtarët katolikë janë mbledhur për meshën e mesnatës që ka nisur vetëm pak çaste më parë, kurse të krishterët ortodoks do të luten në orët e para të mëngjesit. Me rastin e Krishtlindjes, klerikët e lartë të krishterë kanë përcjellë edhe mesazhet e tyre. Elda Menga po ndjek meshën në katedralen e Shëmpalit këtu në kryeqytet. Elda, mirëmbrëma dhe gëzuar pasi ti sonte ke edhe fest, por je edhe në punë. Krishtlindje të bardha për të gjithë shqiptarët pandi, në fakt në katedralen e Shëmpalit tashmë është gati festa, do të nis edhe për pak minuta edhe mesha zyrtare e cila do të drejtohet nga imzot George Frendo, ndërkohë mund të them që këtë radhë katedralja e Shëmpalit është plot për plot me besimtar të cilët nuk në pamundësi për të qenë brenda katedrales, ata do e ndjekin këtë meshë të shenjtë jashtë ambienteve të kësaj katedrale. Mund të themi pandi që ky është një moment historik për besimtarët katolik në të gjithë botën, pasi ato festojnë ditën më të shenjtë në kalendarin e tyre fetar, lindjen e birit të Zotit Jezu Krishti, ndërkohë që besimtarët katolik mesazhin kryesor sot e kanë për më shumë paqe dhe dashuri me njëri tjetrin. Mund të them se në këtë meshë, natën e sotme, ka ardhur në mënyrë speciale presidenti i Republikës për të ndjekur meshën e shenjtë, ndërkohë është edhe bashkëshortja e tij, lidere e LSI-s Monika Kryemadhi, po ashtu kemi parë pak minuta më parë edhe liderën e opozitës iraniane, e cila është një ftuar speciale në këtë meshë, pra prezenca e saj ra në sy kur pak minuta më parë mbërriti pranë kësaj katedrale pandi. Ne do të presim meshën dhe do të lidhemi gjatë edicionit, nëse ti do të mundesh të shkëputësh në një urim të besimtarëve që kanë mbërritur për të qenë në pjesë në këtë meshë, por që duket numri i madh i pjesëmarrësve bën të pamundur që të gjithë të jenë brenda në katedrale. Do të rilidhemi sërish, Elda. Do të shkojmë në Kosovë, ku edhe atje festohet Krishtlindja. Është kolegja Alberta Ashani, e cila ndodhet në Pjetërshan të Gjakovës, ku është një festë e veçantë. Regjia më konfirmon që do të lidhemi pas pak çastesh me Kosovën, me Alberta Ashanin, për të na përcjellë një tjetër atmosferë. Ndërkohë në Shkodër, mali i Taraboshit është kthyer në një Betlehem. Etrit e Kapuçin improvizuan lindjen e Krishtit të pak para festës së Krishtlindjes. Ndjekim Klodian Zhivanen. Mali i Taraboshit u kthye në Betlehemin e Judes. Besimtarët e krishterë dhe etrit Kapuçin të Shkodrës na rikthyen pas në kohë në periudhën kur lindi Krishti. Në vigjilje të Krishtlindjes, të rinjtë e kishës improvizuan Betlehemin e gjallë, stallën ku qëndrojnë Maria dhe Jozefi, ushtarët romak, mbretin Herod, dietarët si dhe barinjt të cilët marrin lajmin e mirë të lindjes së Jezu Krishtit. Kjo është një punë rreth 2 mujore të rinjve shkodran, për të cilët arqipeshvi i Shkodrës, Angelo Masafra, ka një apel. Në mesazhin tradicional të Krishtlindjes, ai u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve, sidomos rinis, që të mos e braktisin vendin.
Jesu Krishti hyj me ne e bekoftë këtë tokë, i dhënë të asaj paqe e qetësi, i shëroftë të sëmurët tanë dhe zemrat e plagosur prej tragjedisë, pas të mëshirë për të vdekurit, qoftë udhëheqëse i mendjave tona, zjarri që ndesë zemrat tona, veçanërisht të atyre të rinjve që të pa shpresë, po kërkojnë diku tjetër realizimin e tyre, në mënyrë që të dashuruar më shumë me vendin ton, të qëndrojnë këtu në qëllim që Shqipëria jonë e bukur të rindërtohet me bashkëpunim dhe dashurinë e të gjithëve. Të gjithë kanë një urim ose shpreh një dëshirë për këto festa të fundvitit, pikërisht për festën e Krishtlindjes dhe vitit të ri. Juli Ristani sjell disa prej tyre. Një biçikletë. Thua që do të plotësojë dëshira? Po. Pse? Sepse janë sjell mirë. Unë kam shpreh Lego. Po ti si e sjell? Shumë mirë. Asnjë gabim nuk e bën gjithë vitin? Jo, do doja një qendë, shumë të bukur. Ti baba gjysh. Barbie. Ku e gjen dhuratën ti? Me shpejtës. Si do ta fillosh letrën? Të lutem, dua një dhuratë. Çfarë dhurate? Një pistolet. Unë do doja një laptop. Kemi mbledhur edhe lekët për laptopin dhe i kemi ndarë lekët. Me kë i ke mbledhur lekët? I kam mbledhur bashkë me motrën time. Kemi dëgjuar mamin, babin, gjyshrit. Daulle do doje prap. Po të re, ha? Po të re, tamam. Një makinë futurufe. Çfarë do doje për vit të ri? Unë telefon, iPhone, një biçikletë edhe shëndet, lumturinë familje, një PlayStation. Kështuar festa të gjithëve dhe ja kalofshi sa më bukur, kënaqemi sa më shumë. Librat më pëlqejnë shumë. Dua të kem sa më shumë libra. Një kostum i rushë dhe bashkë me takat. Titanikun. Ua, anijen e madhe të Titanikut? Sepse mi pëlqen. Santa Clausi vendos dhuratat poshtë pemës në të gdhir të 25 të dhjetorit. Dhe në ditën e Krishtlindjeve fëmijët i gjejnë dhe i hapin ato. Thuhet se në polin e veriut, baba gjyshi ndihmohet nga elfët e tij dhe për të shpërndar dhuratat nga drerët. Ndërkohë që përgjatë gjithë udhëtimit, ai bën buzëqeshjen e tij tipike që tingëllon kështu. Ho ho ho! Merry Christmas! Do të shkojmë live në katedralen e Shëmpalit, këtu në Tiranë, ku ka nisur mesha e Krishtlindjes, të cilën e drejtonim Zot George Frendo, kryepeshkvi i metropolitan i Tiranës dhe Durrësit. Që ke lindur nga Maria, ki mëshirë për ne, ki mëshirë për ne. Jemi drejt për drejt me katedralen e Shëmpalit, të nderuar teleshikues këtu në Tiranë, ku po zhvillohet edhe mesha e Krishtlindjes. Besimtarët katolik kanë nisur të festojnë lindjen e Krishtit, është një numër i madh besimtarë që ndodhet brenda katedrales, por edhe një numër tjetër i madh i besimtarëve që ndodhen jashtë në oborin e katedrales së Shëmpalit. Ka filluar pak çaste më parë mesha e drejtuar nga Im Zot George Frendo, kryepeshkvi metropolit i Tiranës dhe Durrësit, një festë e rëndësishme kjo e besimtarëve katolik, të cilët festojnë në mesnat lindjen e Krishtit, ndërsa për besimtarët ortodoks mesha kryesore e kësaj feste është në orët e para të mëngjesit.
Ne do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë në Kosovë, do të rikthehemi sërish katedrales së Shëmpalit këtu në Tiranë për të dëgjuar mesazhin e imzot George Frendos. Është pikërisht kolegja Alberta Ashani që na sjell atmosferën e Krishtlindjes, një atmosferë ndryshe. Alberta, të përshëndes dhe gëzuar nga Tirana. Përshëndetje edhe për juve pandit e gëzuar të gjithë besimtarëve krishter festën e Krishtlindjeve. Ne jemi në fshatin Pjetërshan të komunës së Gjakovës, kemi zgjedhur kësaj radhe të jemi në një ambient tjetër dhe jo në meshën kryesore pra të katedrales Nëna Terezë në Prishtinë. Para pak minutash këmbanat vetë se ka rënë në këtë kishën e Shën Jozefit punëtor, e cila edhe një herë në ora 12 përfaqëson në këtë datë 24 dhjetorit lindjen e Krishtit, pra ritualin e meshës për të cilën festojnë të gjithë besimtarët krishterë. Para këtij ritualin në kishën e Shën Jozefit punëtor ka qenë edhe një aktivitet për fëmijë, siç është ajo sofra shqiptare, e cila është edhe një traditë shqiptare që është përcjell me muzikë dhe tinguj të instrumentit të çiftelis, një instrument tradicional shqiptar. Tani vetë se ka filluar mesha brenda në kishë dhe pas mbajtjes së meshës që do të zgjatë rreth 1 orë, do të mbahet edhe një ndaj këtu në ambientet e kishës një Pjetërshan, të cilët tashmë prej vitesh njihet në Kosovë për shkak të aktivitetit të cilët e mbajnë të rinjt, vajzat dhe djemt e Pjetërshanit, të cilët gjatë muajit nëntor, ndoshta pjesën më të madhe të kohës ja kushtojnë oborrit të kishës për ta zbukuruar dhe për t'ia jepë një ambient të ngrohtë për të gjithë, jo vetëm për besimtarët, por tashmë ata kanë arritur ta shndrojnë këtë vend edhe në një ambient turistik për secilin do fe dhe jo vetëm për shqiptarët, por edhe turistët e tjerë, të cilët tashmë në kohën e festave të fundvitit, të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, është bërë një pikë turistike në Kosovë pikërisht për shkak të këtij ambienti. Fatkeqësisht sot nuk po shihen diçka dritat dhe zbukurimet për shkak të erës që ka qenë ditë më parë në Gjakovë. Megjithatë po besoj se pamjet të cilat i sjellin po arrin të tregojnë se është një ambient ndoshta ndryshe sa arrim ta shohim në ambientet e tjera. Një ambient shumë i veçantë, Alberta. Kosovës, jo vetëm në fakt. E vërtet dhe gjatë rrugës që kemi bërë këtu e kemi parë që jo vetëm ambienti kishës, po edhe shtëpit. Qytetarët i kushtojnë mjaft rëndësi dhe rregullimit të shtëpive. Bëhet një investim mjaft i madh në mënyrë pra që ajo rruga deri tek ambienti kishës të përcjellet me atmosferën festive edhe nga ambientet familjarëve të banorëve të Pjetërshanit, dhe besoj se deri në këtë vetja kanë arritur mjaft mirë që ta bëjnë fshatin e tyre të njohur në tërë Kosovën dhe jo vetëm me punën të cilët e bëjnë vajzat dhe djemt e këtij fshati. Alberta Ashani, të falenderoj për këtë informacion që na solle nga Pjetërshani i Gjakovës dhe atmosfera e festës së Krishtlindjes në Kosovë. Do të shkojmë edhe një herë, të nderuar televizionistë, live në katedralen e Shën Palit këtu në Tiranë, ku po drejton meshën e Krishtlindjes imzot George Frendo. Ne mbi tokë ndroj misteret e shkëlqimit të Tij. Bej po të lutemi që ai vetën anginë e qiell me gëzimet e veta, që me ti jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shenjtë hyje, për të gjithë shekujt e shekujve. Lexim prej librit të Isaias profet. Populli që ecte në errësirë pa një dritë të madhe. Për banorët ishim me meshën, të nderuar televizionistë, meshën e Krishtlindjes në katedralen e Shën Palit këtu në Tiranë. Ky është Top Channel. Do të shikojmë të tjera informacione. Qeveria vendosi dje që të shpërblej me 3.000 lekë të reja pensionistët. Janë 633.000 pensionistë e persona që marrin pension, të cilët do të marrin pagesën me rastin e festave të fundvitit. Pagesa do të përballohet nga buxheti i shtetit dhe fondi i sigurimeve.
Qeveria përmes një vendimi dha fund dilemës në dhënien e shpërblimit të fundvitit për pensionistët. Vendimi i qeverisë këtë të martë u akordon moshës së tretë një shpërblim prej 3.000 lekë. Vendimeve të qeverisë sot i parapriu mbledhja e fundit për 2019 e kryesisë të Partisë Socialiste, me fokus organizimin e kongresit të 29 shkurtit 2020. Megjithatë, kryeministri foli edhe për çështje të tjera. Për mosvëndësimin e kryetarëve të bashkive Shkodër, Vorë dhe Durrës, kryeministri ja kaloi përgjegjësinë presidentit Ilir Meta, kur i përmendi atë që e quajti inerci dekretesh dhe ç'dekretesh. Ne kemi për detyrë të garantojmë vazhdimsi normale të qeverisjes aty ku ne kemi fituar bashkit dhe ku praktikisht kemi 2 vakanca. Besoj që kjo po ndodh, ndërkohë që përsa i përket Shkodrës nuk ka një vendim, edhe për fat keq Shkodra është në situatën më të rëndë nga kjo pikpamje, sepse ka një kryetare që është kryetare dhe s'është kryetare dhe faktikisht ka një vakum në këtë aspekt. Në vend të një kartoline urimi për mikun e tij Lulzim Basha, i pari majorancës socialiste, i kujtoi opozitës se qershori 2021 është afër. Sigurisht që do ishte mirë që Partia Demokratike të ishte në parlament, ka marrë vendimin e vet tiki. Është një vendim që tregon se ka dëmtuar rënd vetë Partia Demokratike, ka diskutim që ne jemi të gatshëm të ulemi në tryezë, ne jemi të gatshëm të diskutojmë, ne jemi të gatshëm të dëgjojmë, mbajmë shënim, të reflektojmë kur shohim se ka ide dhe ka sugjerime pozitive, por ne jemi të votuar dhe dënuar të udhëheqim. Nuk jemi këtu për të ndjekur tjerët, as për të pritur që dikush të zgjodh nga gjumi apo të përfundroj atë shtriqjen përpara se sa të vijmë punë. Rindërtimi, theksoi kryeministri Edi Rama, do të jetë për vitin 2020 prioritet mbi të gjitha prioritetet e qeverisë. Qeveria ndërkaq ka miratuar një projekt ligj që liron nga burgu shumë të dënuar. Përfitueset kryesore janë gratë e dënuara, një pjesë të cilave do të dalin nga burgu, por sipas ministres së drejtësisë përfitojnë edhe të miturit, ata që janë dënuar me 2 vite burg ose kanë edhe 2 vite dënim, si edhe të moshuarit mbi 60 vjeç. Këshilli i Ministrave miratoi të martën projekt ligjin për amnistinë e personave të dënuar. Gratë janë ato të cilat do të përfitojnë më tepër. Nga 56 gra që vuajnë aktualisht dënimin, përfitojnë lirim të menjëhershëm gjysma e tyre. Thënë më qartë, fitojnë lirim 28 gra dhe ndërkohë përfitojnë ulje me 1/3 e dënimit të mbetur 28 gra të tjera. Përfitime nga amnistia do të kenë edhe të miturit. Përfitojnë gjithashtu dhe 4 të dënuar të mitur, ku vuajnë sot dënimin dhe 2 të tjerë përfitojnë uljen me 1/3 e dënimit. Krahas grave dhe të miturve, projekt ligji që pritet të kalojë në kuvend parashikon përfitime edhe për burra dhe të moshuarit mbi 60 vjeç. Përfitojnë edhe një numër i konsiderueshëm burrash, të cilët janë dënuar me dënim të formës së prerë deri në 2 vjet, vendim i formës së prerë deri në datën 30/9/2019, ose u kanë mbetur për të vuajtur nga ky dënim deri në 2 vjet burgim. Gjithashtu, një kategori tjetër përfituese janë dhe burrat mbi 60 vjeç, të cilët nuk janë dënuar për vepra penale që janë të ndaluara për të përfituar nga amnistia. Por edhe pse një pjesë të dënuarve përmbushin kushtet dhe kriteret për amnistin, ata nuk do ta përfitojnë dot nëse kanë kryer vepra penale të rënda apo shumë të rënda. Edhe këtë të martë nuk pati një takim mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës, nëse vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk arrin marrëveshjen për qeverisjen, atëherë vendi pritet të shkojë sërish në zgjedhje, ndjekim Alberta Hashanin. Lëvizja vetëvendosjes si parti e parë nuk ka ultimatum ndaj Lidhjes Demokratike të Kosovës se për sa kohë do të zgjatën diskutimet me këtë avaz të mos pajtimeve. Kjo për shkak të shpresave se LDK-ja do të pranojë presidentin konsensual. Ne mbetemi të përkushtuar që të angazhohemi bashkërisht të gjejmë një kandidat konsensual ashtu si kurse e kërkon kushtetuta. Në këtë drejtim, pra pas parasysh edhe faktin që LDK-ja në vazhdimsi janë deklaruar që janë parti institucionaliste, ne shpresojmë e besojmë që ata do t'ju hapin udhë votimit të qeverisë dhe fillimit të punës së institucioneve. Megjithse u paralajmërua një takim mes Kurtit e Mustafës në ora 13, kjo nuk ndodhi.
Pas takimit me strukturat e ngushta të partisë, Mustafa tregoi se nuk është shtuar për bisedime nga Kurti. S'mund të them tash diçka në qoftë se zoti Kurti lajmërohet. Ne jemi të gatshëm tutje, të vazhdojmë bisedojmë. Nëse partit nuk gjejnë gjuhën e përbashkët, rezultati do të jenë zgjedhjet. Nëse nuk arrin të gjendja për shkak të kërkesave të cilat nuk varen më nga ne, pra përkundër që kemi qenë shumë gjeneroz, ne jemi të gatshëm që të kthehemi edhe një herë tek shtetorët. Ndonë se ky nuk është interesi dhe qëllimi jonë. Betimi i deputetëve të legjislaturës së 7 do të bëhet në seancën e së njëjtës, por kuvendi nuk do të jetë i kompletuar pa votimin e kryeparlamentarit dhe nënkryetarëve të tij. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Kjo është krishtlindja më e pazakontë në Paris. Kryeqyteti francez vijon të jetë mbërthyer nga greva për 20 ditësh dhe bisedimet e sindikatave me qeverinë do të rifillojnë vetëm në datën 7 janar. Grevistët francez janë surprizuar nga donacionet e publikut. Mbështetja financiare për grevistët është rritur dhe një çek prej 250.000 eurosh i është dorëzuar atyre në selinë e sindikatës në Paris. Që nga fillimi i lëvizjes kundër reformës së pensioneve, qindra e mijëra euro janë mbledhur. Mbrëmja e Krishtlindjes ishte e pazakontë për Francën, ndërsa vendi ka hyrë në ditën e 20 të grevës së transportit, që ka bërë që shumë kushtës tërmundohet për të takuar të dashurit e tyre për drekën tradicionale, ndërsa të tjerë janë dorëzuar. Protesta kundër reformës së pensioneve ka bërë që mira trenat anullohen apo vonohen, ndërsa taksit dhe shërbimet e marrjes së makinave me qera nuk kanë mundur të përballojnë kërkesat. Negociatat me sindikatat javën e kaluar dështuan të gjenin një rrugë të mesme dhe grevistët premtuan se nuk do të kishte armpushim gjatë festave nëse qeveria nuk do të hiqte dorë nga plani për të shkrirë 42 skemat e ndryshme të pensioneve që ka aktualisht Franca në një të vetme. Bisedimet do të rifillojnë më 7 janar. Digital do të na sjellë për ditët e festave një ofertë vërtet festive me të cilën do të na njohë tani kolegja jon Sidorela Gjone. Atmosfera e festave të fundvitit ka prekur padyshim familjen digital, të cilët janë angazhuar për të sjellë tek të gjithë ofertat më të mira në këto festa fundviti. Padyshim që ajo më kryesorja është se gjithçka mund ta përfitoni me 6.000 lekë më pak. Megjithatë, ajo që tërheq më tepër vëmendjen është paketa familjare toksore, 9.900 lekë. Për të gjithë ata të cilët bëhen pjesë e familjes digital për herë të parë, do të përfitojnë falas dekoderin Flybox e gjithashtu për sportdashësit është falas Europiani i vitit 2020. Për të diskutuar më tepër rreth ofertave të fundvitit që ofron digital, kemi folur pikërisht me drejtorin e shitjeve, Florbenz Dilaveri, i cili na tregon gjithçka tjetër që duhet të dimë në këtë prag festash. Që këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, ne kemi ardhur me njërisi, pra në paketat familjare, përveç se ofrojmë nga 8 ndeshje falas çdo muaj, kemi vendosur edhe një opsion për shikuesit tanë, të cilët mund të zgjedhin nëse do mund bëjnë abonim me paket familjare të thjesht apo do mund shikojnë edhe kampionatin evropian të 2020-s. Në zgjedhjen e parë do mund paguajnë vetëm 9.900 lekë, çka është ulja më e madhe që mundson Digital Bi për paketën familjare toksore. Ulja maksimale është 6.000 lekë, por do t'i zbulojnë të gjitha nëse do shkojnë pranë pikave të Digital dhe atje do kuptojnë që me vërtet viti është shumë i bukur me ne. Për klientët e rinj, për ata që vinë për herë të parë në Digital, sidomos në paketat premium, është menduar ndryshe nga çdo herë tjetër të ofrohet Flybox falas, që është dekoderi më modern dhe do thosha rrisja më e madhe teknologjike në këtë fushë, prandaj s'duhet ta humbi askush rastin. Digital, shtëpia e festave. Ende ka shpresë është kënga që Top Media ka zgjedhur për të përshëndetur të gjithë shqiptarët në këtë fundviti. 51 personazhet kryesore kanë kënduar në nder të 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit. Top Media qëndron në krah të shikuesit gjithmonë. Festat u përkasin të gjithëve, ndaj dhe kënga e fundvitit të stafit të Top Channel, këtë herë është menduar në detaje për të përcjellë urimin e shpresës në prag të ndërimit të viteve. 51 personazhet e njohur të Top Channel këndojnë në nder të 51 viktimave të ngjarjes së rëndë të 26 nëntorit. Një zëri thuhet, ende ka shpresë. Kënga këtë vit është më e veçantë, nuk është ajo përshëndetja klasike që stafi Top Channel bën gjithmonë për shikuesit, po shumë më tepër se kaq. Është një falënderim, është mbështetje, është omazh,
po mbi të gjitha ka dhe një mesazh brenda. Ne patëm pak të vështirë për të gjetur atë baraspeshën e përkryer midis këtyre përbërësve, po besoj që ja kemi dalë. Kënga është në vazhdimsi të logjikës që ne kemi që nga vjet, që kemi integruar një artist në këngën tonë të fundvitit. Vjet ka qenë Frederik Ndoci, këtë vit kemi Alban Skënderë dhe Miriam Tani. Kënga është ende ka shpresë. Kënga përmban disa simbolika, qoftë nga video, qoftë nga audio, qoftë nga fjalët e përfshira në tekst, që besoj janë një pasqyrim i të gjithë ngjarjeve që kanë ndodhur së fundmi në Shqipëri. Dikush ka fest, dikush tjetër ka pasur probleme, ne munduar të integrojmë të gjitha këto gjëra, të gjitha këto mesazhe në këngën e fundvitit, sepse ende ka shpresë. Këngën e Top Media si përshëndetje për shqiptarët në këtë fundviti do ta ndiqni më njëherë pas siglës së këtij edicioni lajmesh me urimin gëzuar Krishtlindjen të gjithë besimtarëve të Krishterë. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj që na ndoqët bashkë, mirupafshim.